Ue, e heqin direkt, futem una. Pastaj e mbaj unë shtetin, Shqipërinë. Ora në dorë tënde dhe jemi në dorë të sigurt? Në dorë tënde? E bëj kështu ko e Verhoxhës. Që thua? O, sa? Shumë mirë Luke mos u tërheq, po hidh kandidaturë. Ore Luke, pse nuk vetëshpallesh si kandidat i pavarur për kryetar bashkie në Tiranë? Tiranë. Po. Bashkinë Tiranë. Po, ore. Ore çuna, çfarë duhet të plotësojë një kandidat i pavarur për të hedhur kandidaturën për kryetar bashkie? Të kandidojë ky. Shikojmë sa vota do marrë. Sa vota marr? Marr shumë. Jo, ore, jo në Tiranë, ta nisim Tiranë. Të masi veten. Po, ore, e njohin këta, a të njohin Tiranë, Luke? Ma jenë të Shqipëria në Tiranë, Shkodër. Po pra të po them edhe unë, fiks. Futi një kandidaturë, edhe do e votoni Lyken ju për kryetar bashkie? Kryetar bashkie, votoni, votoni. Numrin 7. Po, thot Xhulia. Ja, Xhulia të voton. Të tërë më. Po, ore, unë, ore, kot nuk e bën ti, kot nuk hedh atë ti, kandidaturë. Kot nuk hedh kandidaturë ti. Jo, me. Kam mësuar mirë ki. Ha? Kam mësuar do shko më lart. Ça do? Shko të lart. Ha, pse do shko të lart për kryetar bashkie? E. O, shi, shi, i di ka dhe këto shejtani. Po i di të tëra që janë. Bravo, Lyke. Mm. Po këtu me këta të TikTok, me ka hynë, Lyke? TikTok? Mm. Këta kam në afër. Ha? Këta kam larg kështu futem. S'futem fare femra ça këto. S'futem. Nuk futesh me femra, ha? I çfarë? Xhamxhi! Po Ri vetëm, o... Po nuk të kam parë as shumë në live, prandaj. S'merrem shumë, jo, kam 3 ditë, s'kam marrë një TikTok tjetër, të dalë tabela. Mm. Po me atë të me shgorani do, besh me atë. E bëmë. Mm -hmm. E flasë në telefon. Flet në telefon, e po mirë shumë mirë. E marrë me shgoranin, dale. Po ai ka mësuar për të lexuar ai. Uu, kë... E mban në mësus shpi. Ka mësus kështu e. Unë e paguaj mësusi. Ky s'paguan. E s'liu shteti ka dala fiksi e livi bashkia. O me zgoran! Po dalo të hapi. Se hap me zgorani, jo. Nuk e hap. Se e gjume. Se e gjume. Fli jo me zgoran, fli. Qa bëhet të gjetë reja? I gje. Asgjë, Lyke, ja, rrim, edhe unë s'kam bërë TikTok, Lyke. Nuk kam qenë edhe unë TikTok. Kam bërë pushime. Pushime. Kam mbetur një 2 muaj, 3 muaj pa bërë TikTok. Jemi në më të njëjtë në çdo. Ja unë për pushime, e, e, nga unë. E ngre? E ngra më. E ngre apo e ngre? E ngra. Ça e ngre? U zima njani e ngra unë. Me ke u zive dhe e ngre ti? U zumë, u bëm në luft, e nga brenda. E dola tre ditë. Po ku? Në burg më. Burg ti? E, dola dy ditë. Ça vendi? Në Belq. Eu, po ku u zure ti? U zua njani një bulla. Shante, shante, o, e, e. Aha. Kishte vetë faj, Po. e u zu. Po i re ti a, të ra ai a, kush e goditi? Po i rash unë kokën në gur në kokë. I re me gur në kokë. E, Ç'e thua re? e, doli gjak, në, i rash, va, o, pasaj e qepi, futën brenda dy ditë, Po si re me, si re me kokë në gur njëherë? Mora gurin, e godita. Po e lëshove gurin apo i re kështu? Lëshova. Po Fredën, e njeh Fredën? Përshëndetje. Përshëndetje Freda. Si jeni? Mirë, faleminderit, si je ti? Mirë. Të prezantoj me Brizilykun. Brizilyk, përshëndetje. Përshëndetje. E të tira telefon. Ha? Po t'i bien telefonit na bërë zhurmë. Telefoni. E. Ha. I bie ndonjëra. E, po, po, po. Ja, çau telefonin. E, më. Ku je? Këtu jam, ça ben? Si Itali ti? E, bigu, ku e ke bigun? a? Bigu është në gjumë, po ti je në Itali e? E, Kur do ikësh? Nesër. jo nesër. Pas nesër. Jam mbylli fare. Jo pas nesër. E, tre javë. Tre javë në Itali. Jo, në fund... A, do, i, do ikësh mbas tre javësh? E. Iki Bravo. Ku do iki Lyke mo? Në Itali, i thotë. Italia, që keni? Bravo Lyke, bravo. Kam një dashnore. Huaj. E që do i bësh dashnore so Lyke? Që bëj? Takoj. Po që do i bësh mo? Unë po bëj pyetje, që do i bësh? E takoj, që bëj? A? Ure, ça do i bësh, thotë, ore? Ha, po që do i bësh? Që i bësh? Ha, ka bëhet e vesh? S'vete kot. Po po që do vesh, more, që, që, që do bësh me atë? Ku do shkosh? Ku do bredhësh? Bredhi në shtëpi. Në shtëpi? Bredhi në krevat, kështu fiu, fiu. Lozim fiu, fiu. Lovan. Fiu, fiu, Si do lozë me ku po? Ha më si do lozësh? Po los maj, ty je një ri mirë maj. Po mirë ajo po të pyet o ti pse s'ja e përgjigjen tamam. Unë s'e njeh këtë. Po Nga mirë, përgjigj- po të po ju, kjo është Freda Guni. Kjo ka qenë tek It's My Love. Nuk e ke parë në televizor? Ue, jo, që do shkoj të televizor këtë? Pse, a s'ke televizor ti, o Lyke? Kam, eh, kam televizor, shkoj të televizor. Ti shkon televizor, hap, eh, Po mirë, okej. Ja, u prezantuam. Të pyeta, çfarë do lozësh me të? a që lo? Hmm? Ma, ja. Ri, mirë, ri, ri mirë, jo fa ma këshu, maj. Po mirë, ma po rri. Ç'po po bëj? Po ja nuk po thot ndonjë gjë të keqe Lyke, pse i shikon kështu? Unë po të pyes. Po ti, po unë qa ben ti, e ti qa ben, he? E unë pjesë ty, qa ben, e, i- Po qa do bësh më me atë? Si do lozësh me atë, more? Po që duhet ty qa bej unë? Po do ko, more, do, do ta di unë. E do dish që ti? Po. Emi, dish ti, qao, kalosh mirë. O, E, pse kështu? qa këshu e? Po, unë pyetje të bëra. Po qa pjetje moj? Po, pyetje more se the do lozë, do kështu. Po s'do lozësh për të të pyeta. E loza, qa duhet ty, qa bej unë? E, kës. Te vem këtu live, qa beje? Jo, Lyke, jo, duhet ta sqarosh muhabetin me Fredën, nuk shkon kështu muhabeti. E, shkon këshu, shkon këshu e? Po pse re sqaroj muhabetin me tjetrën? Tjetra, e shkon në anën tjetër. Jo. E një unë këtë, kjo, Po ku më njeh ti mua, ti the që s'më njeh fare. unë s'e je fare ty, ti je, Qa je, jam unë? je, qa, qa je? I moj tutje je, e keqe shumë, si je shumë, e mua ti më, i ri mirë. Qa ke, më pse acarosh më Lyke? Qa të bëra? Qave, qave drasën, A? Fol mirë Lyke me mua. fol mira, qa, je, je Fol një, mirë tjere, me Ja. mua. More je, vesh, njeri, je gocë e mirë ti moj. more vesh. Ik shko një fytyrën tënde, ik, Qa thot këtu? ik shko fytyrën njërë tënde, ë, la syt njëra. A të Shko, ngjish ti? shko në, shko njërë pasyrë njëra. Kush je? Mirë. Ik shko njërë pasyrë veten tënde, Mhm. shko e mirë, e bëu mirë. Do ta shikoj, po, do ta shikoj. Pa më. Bëu mirë. E, ashtu. Ti e keqe shumë, dukesh. Po, qa të bëra me Lyke, qa të bëra? Qa bere? He. Merë pjetje mua, qa merë pjetje mua? Po, ko më bëra pyetje, pse, nuk lejo me bë pyetje? Jo, s'bej unë pjetje kështu. Nuk, nuk i do të atë pyetje. Okej, S'do mirë, pjetje bëjmë fare, fare, fare. bëjmë pyetje, bëjmë pyetje tjetër ne, Po nuk qa e shketi. kokën, maj? Qa e qeshe? Ko më E qesh? qeshe unë dua? Jo, qesh se po qesh, po qeshe me këto si kam këto njerëzit këtu, po qeshe me E këto. mirë, e që qeshur, shko jetën tënde, ik shko jetën tënde, ik fli gjumë. Po ti s'do flesh gjumë? Jo. Pse? Ti fle gjumë, maj. Jo, unë, unë fle gjumë, unë s'merem eh, shumë TikTok-e. Ti merresh shumë TikTok-e. Unë s'e njoh ty fare, do, E, mua pet kështu po. 1.1 ka koeficienti Lykja. Po ti pse qesh me Lykën moj? Po qesh me njerëzit, po që kam këtu. Ah, okay, okay. Ashtu qesh me Lykën qesh po. Në shka një live jo. Në shka njëria. I shaj unë. Jam njeri pa njeri. E di, e di, si e si e, ke drejt, ke drejt. Të jap plotësisht të drejtë, Like. Drejt. Po. Të kesh të drejt. Aman, hiqe atë zë sepse na na mërzite veshët. Hiqe more atë zë se na mërzite veshët. A do ta cëron tani, a si është halli jot? Moj, të qave një karin, moj. Ua! Pa gjeve mundi, kurve mundi. Qa je? Lyke. Mimi, kurve amuri, unë qirot, ku i kështë ka bërë ty, moj. Jo qesh mua kështu kam kama. Unë s'qesh fare, pa gjeve mundi. Hy! Qa je? O Lyke, po ça të bëra o Lyke? E një karin! Qa qesh? Në përqene! Përqene e një karin! Ore Lyke, po qa, kere Lyke. Ore Lyke! Moj, miu në shpis ku i kesh? O Lyke, po ça E miu në ka Po ça të bëra më Lyke, ça ke më Lyke, ça ke, pse acarohesh? Po ça që, e gjë e duke. Fol mirë. U mirë flasë. Nuk, ça, ça the se nuk e dëgjova këtë fundit. Jo, jo, thash kështu una. Ta vefu së brenda. Ore Lyke, po që ke këto muhabete? Ba gjeve mundi. Qa, qa fitër ke kështu ty? E shkon kështu, ri kështu. Qa ri kështu e? Ku s'ka frikë fare? E di ça je ti? E di si ke ti ato qimet aty, të, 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 të mustaqet aty, e di si ke ti? Qa ka? I ke si qimet, si qimet e, e ati poshtë, okej? Në rregull. E, mirë, a shkarin ti? Kurve mundi pa gjë. Unë qirop, qa i ke, familje, motra, fisin, qa i ke? Teze, rob qire mundi, legene mundi. Unë qirop,